Në parlament, po fletë deputeti Blendi Kroos. Mundit të brezave të emigrantët shqiptarë në Atinë, tashmë ata janë një forcë e madhe, europiane, në atë shtetë, së cilët janë pjesa më vitale, përfaqësuese më vitale e gjithë shqiptarisë, pasi të gjithë ata së bashku sot janë njerëz të lirë. Askush nuk mundi shohë shqiptarët kudo që ata ndodhen, nga lart poshtë apo me syzët e vjetruat nacionalizmit. Dhe në fund fundit, ata aq mira shqiptar gjithë bashkë kaluan një diel të jashtëzakonshme me këngë, valle, muzikë, energji të jashtëzakonshme. Kemi shumë vështirë ne politikanët e Shqipërisë të bëjmë atë çfarë ata bën njerëz të jashtëzakonshëm që mblodhen aq shumë bashkë dhe jetuan aq shumë bashkë. Diçka që ata e kishin të ngrysur prej shumë vitesh. Ata fituan zërin e tyre. Folën në një zë, kënduan një të njëjtën këngë, vallëzuan një të njëjtën valle dhe ishin gjithë krenar për flamurin kuqezi. Pse sjell gjitha këto? Natyrisht për politikën e ditës, por edhe për këtë projekt ligj që po votojmë gjithë bashkë. Çfarë është ky projekt ligj? Është një projekt ligj i thjeshtë, jo nuk është i thjeshtë. Kolega Tabaku padyshim foli për përpjekjet e dyja krave për të arritur këtë marrëveshje. Natyrisht ka përpjekje të fundme, por po të shikosh edhe se si jeni reaguar edhe sot në fakt në fjalët tuaja në parlament, se si reaguat në 2014 në 2015, kur u bë një nga reformat e rëndësishme të qeverisë së Edi Ramës dhe Partisë Socialiste, zbashku me reformën drejtësi, reformën territoriale, reformën në shumë institucione shtetërore dhe reforma pensionet, është kundërshtuar nga ju me forcë, këtu në këtë sallë, nga po të njëjtët njerëz drejtues politikës aktuale të opozitës shqiptare. Por sot, ashtu si e tha ministri, kemi shumë arritje evidente të kësaj reforme. Kemi shumë të dhëna të cilat flasin qartë se sa mirë dhe sa drejt ja dolëm, që të kemi shumë të tepër kontribus, kemi plot 116.000, më shumë se sa në vitit 2015, pra politika është atillë, reforma është atillë, barazi për para kontributeve dhe të kemi mundësi që pensionet mos jenë të sheshta, pensionet duhet kanë qënë të sheshta. Tashmë kemi shumë kontribute në këtë skemë pensionesh. Të reduktohet deficitit dhe kjo është një arritje madhe dhe pa dyshim të kemi mundësi që kontributet të vinë nga skema, nga kontributet të jetë shumë e lartë. Pa dyshim, kolegu Shehi do të flasim pas me, është nga hartusit e kësaj politike në Shqipëri në vitet 90 dhe pa dyshim do e respektoj çdo fjalë që ai do të thotë. Por, atë çfarë dua të them, është se janë disa politika për cilat ne duhet jemi bashkë. Janë disa politika si kjo e pensionet, cilat nuk i takojnë forcës qeverisë sot, i takojnë brezave. Edhe kjo që kemi bërë sot dhe marrëveshjet që po nënshkruajmë me shumë shtetet bashkimit Europian ose jashtë bashkimit Europian, por me gjithatë kush ka shqiptar, ku duhet të njihet drejtat e tyre për të kontribuar një lloj si shtetasit Europian ku ata jetojnë, është përpjekje fatkesish për sëri për ju, vjene gjitha nga ana jonë. Kam këtu listën e marrëveshjeve të arritura. Janë mbi 20 marrëveshje të arritura. Fatkesish asë njëra nuk është bërë në kohën kur ju keni qeverisë. E para është bërë me Turqinë në një shkurt 2005-ës, kur ne ishim qeverisë, dhe e dyta më pastaj në rallë fillon në një janari 2016-ës, ku për sëri me Belgjikën ne nënshkrua marrëveshje të parë. Dhe gjitha pastaj janë bërë kur ne kemi qeverisur, sepse ne vazhdojmë të pranojmë ato çfarë dhe zonja Tabaku tha, parimet e smajtës, ku njerëzit duhet jenë barabartë, kontributet duhet jenë barabarta dhe njerëzit përfitojnë në bazë të atyre që kontribojnë. Kjo është skema re e pensionit. Këto janë parimet mbi cilat atë duam bëjmë dhe ne me shqiptarët ku do të ndodhen në përmjet miratimet të këtyre reformave, të këtyre marrëveshjeve të pensionit. 5 janë parimet mbi cilët ndërtohen këto marrëveshje. Trajtimi barabartë, pra parimi që edhe emigrantët kudo që të jenë duhet trajtohen një lloj si shtetas të tjerë që jetojnë në vendet ku ata marrin këtë kontribut. Përcaktimi legjislacionit zbatueshëm, pra legjislacioni shqiptar zbatohet
për pensionet natyrisht kudo që këta kontribuojnë dhe kudo që këta jetojnë, parimi paritetit, parimi asaj që kontributet e viteve, dhe këtu duhet kundërshtoj përsëri kolege, nuk kanë trajtim të veçantë, por është trajtim për ato vite që kanë kontribuar në Shqipëri, marrin kontributin e tyre, për vite që kanë kontribuar në Itali në rastin konkret, apo në të gjitha shtetet ku është shritur marrëveshja, marrin kontribut për vite që kanë dhënë shërbimin e tyre. Ruajtja e të drejtave të arritura, për çfarë fiton të drejta nga licitacioni i vendit tonë, i ruan edhe në vendin ku jeton. Parimi 4 është eksportimi përfitime, pra çfarë fiton nga sistemi jot i pensione i ketë të transpiratuara dhe në vendin ku jeton, dhe e fundit bashkëpunimi administrativ. Pra, administratat e shteteve të realizuar në marrëveshje kontribuojnë me njëri tjetrin për të arritur këtë detyrim. Dhe e fundit do të them, përsëri kthehem tek Athina. Zëri që fituan shqiptarët në Athinë shumë shpejt do dëgohet në Italinë e Veriut datën 26 qershor. Po ju njoftoj në 26 maj, në 2 qershor do të jemi në Londër, në 16 qershor do të jemi në Düsseldorf dhe ju ftoj që ashtu si gjithë shqiptarët do vinë në këto takime, nisur nga flamuri kuqezi dhe as pak nga bindet partiake, le të jeni edhe ju aty së bashku me ne për të kuptuar se sa e rëndësishme është që ne të qëndrojmë pranë çdo shqiptari kudo që ai ndodhet. Faleminderit. Fjala për zotin Dashamir Shehu, përgatitet zonja Aurola Pampuri që ka këndruar vendin me zonjën Greta Bardeli dhe më pas zoti Damian Gjiknuri e Qani Xhafa. E nderuar zonja kryetare, nderuar koleg, unë me gjithë respektin për zotin Klosin mendova që ka kalu marrveshja me Greqinë, se kjo që e ka me Italinë, vëllëdoti, po, që e ka punë tjetë. Për te i kësajtë, se të thush, humorit, të kosë, do thoja që kjo është i marrveshje e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Pse është e rëndësishme? Se është ke vëndi që ka numrin praktikisht më të matë të emigrantët, pak të në të legalizumë, gati 500.000, 480.000, si mas letrave të Italisë. Po ka që janë dhe në Greqi, po sigurisht që nuk janë dhe të njëjtë në situatë. Greqi ka koma, si të thush, pendolarë që shkojnë e vinë, që së janë të registruar. Tjere. Edhe unë do uroja që për te i kësaj të shqitë shkojmë edhe ke vëndet e tjera të mëdhaja që kanë numër të madhë emigrantës, si që është Greqia, Gjermania, Anglia, gjithë me rralë. Do më shë pak me këtë marveqë, shumë pak të thash, është një gjë jetë zakonisht e mirë për Shqipërinë, për sistem në pensioneve, për ato që e përfitojnë. Absolutisht duhet i falenderojmë italianët që si për shumë gjëra tjera janë të regu më dashamirës edhe në këtë fushë. Sigurisht që dhe ishe shumë mirë, sigur kjo lojë historie kishe mbaru një 10 vjetë për para. Atje, sepse jo vetëm që do kishim përfitu ato njërës që dolim, po do kishim përfitu dhe një eksperiencë se si duhet bëhen marveshjet e tjera. Se ku e ka defektin një marveshje, ku me rruj. Unë nuk do shqetësojshë shumë, marveshja është blokës e përgjithshme, kur të filloj zbatojt, që besoj që do t'i kërkoj minimalisht një vitë, do të regoj dhe defektet ku i ka, ku është janë kategoritë të cilët dalin një asajtë marveshe, ku është të tjera duhem fëtër, por unë i gjykoj këto si një qmim që do t'i paguim një marveshe që është madhe me një vënd ku ka shumë kategori shqiptarës dhe cilën ndodhe në format ndryshme të profesionit edhe me periuda të ndryshme kontributesh. Pra nda edhe njerë po e përmënd që gjithë se si është një mëritje e madhe për shtetin shqiptarë. Edhe shpresoj që të shërbej si një eksperiencë për ato tjerat. Mbyllë këtë të shqitë flasim pak për pensionet e Shqipërisë, për situatën e sot me të pensionisme. Nuk do mërë me thënë atë që si bujnë se i kemi nga për shpia. Unë kam dy atë, vla e madër, një mërë 182.000 lek, një mërë 204.000 lek. Kam punu mesatarish nga 34 vjetë në shtetin shqiptarë. Ky është realiteti i pensioneve në Shqipëri. Dhe kush donë të bëjt bukur e të ashu, e kupton vetë që kjo është një prallë që
nuk shkon për te i kësaj situate. Ky është niveli i pensioneve. Dhe për them, ky nivel që është i ullët, vitet e fundit për efekt inflacionit ka hum dhe raportin me pagën, me fuqin blerëse, me gjithë situatën ekonomike për rrët vetet vetë. Dhe më thënë, qofë se i pensionist 200.000 lekësh ka qeni varfër dhe para 7-8 vjetëve, sot është bërë dhe më i varfër. Për efekt të çmimeve të gjithë inflacionit që është në Shqipëri, të nivelit të shërbimeve që kërkojnë gjëra tjera, të nivelit shërbimit shëndetësor që është rritë kosto, po t'i fusim këto, ju e kuptoni që pensionisti që ishte kontribus në familjen shqiptare, që ndimon të fëmit pensionisti, sot pensionisti pa familjen shqiptare, pa fëmit, pa motra, pa vlezër, e ka të vështirë të bjetoj. Ky është realiteti, nuk është për të gjithë pensionistët, se po i rikthemi dhe jërë skemas. Skema e vitit 2014, sigurisht që ka një element pozitiv më rënda, që hoqi tavanin e pensioneve, që atyri që kontribojnë më shumë, sigurisht që i del një pension më i mirë. Dhe sot me thënë të drejtën disa kategori profesionale, diku që ka pasi rogë relativisht mirë, ushtarakët, një pjesë në punësve të shtetit, pedagogët e universitetëve marrin një pension, nuk po them dinjitos, se kjo është fjalë që nuk e mbush Shqipëria as po rrogat, jo për pensionet, por marrin një pension që po them siguron një minimum atje. Pjesa e tjetër që nuk e kap kjo lloj kategorie, vjen duke u varfëruar dhe të thash ajo kurba e pensioneve, edhe për efekt të inflacionit, që ishte pak a shumë një kurbë normale, tash është vertikalizuar. Edhe çfarë do lloj diference për te një logjike, të dhesh, sigurisht që bie edhe një lloj pak naqësie, sepse pensioni i vjetër kishte një element bazë, kishte skemë solidariteti, kontributi maksimal ishte 3 herë mbi pagën minimale, pensioni maksimal ishte 2 herë mbi pensionin minimal. Sot nuk është më i njëjti raport. Sot ka njerëz që dalin pension me në punë sa shtete me 6-700.000 lekë vjetra. Thotë, siç ka pensionista që nuk mrin ke 150.000 lekë. Do të thonë, ajo që ishte fiksuar në ligjin e shtetit nuk ekziston më. A është më e mirë kjo skemë? A ishte ajo e vjetra? Jo, unë them është më e mirë kjo. Është më ekonomike, i jep më shumë dinjitet atij që del në pension. Po çfarë kemi lënë gjysmën e pensionistëve mbrapa? Që nuk hynë në këtë lloj skeme. Si do ta rregulloj skema këtë punë? Se të gjithë themi po bëhet reformë pensionesh, prap do bëhet reformë. Çdo më thon reformë pensionesh. Çin do atakojmë? Moshën e pensioneve kemi mrrit me Europën 67 vjeç. Kupto? S'kemi ku shkojmë. Ky është limiti pak a shumë. Sigurisht mas 10 vjetë dhe mund shtohet dhe janë 1 vit, 2 vjet tjera për efekt rritjes moshës mesatare. Po sot nuk mund të qësh më një pensionist shqiptar dali pension 70 vjeç, 68 vjeç, 69 vjeç. Dhe me thënë, për efekt moshës skema e ka ezauru kapacitet në vetë. Për efekt të kontributit, peshën e kontributeve, hajde ta diskutojmë këtu. Do ngrejmë koston e punës, duke rritë kontributet, apo dumë majmë një treg punë që tjetë më fleksibel duke mbajtë kontributet e ullëte. I vetëmi element që është diskutushum ka në ekonomike, është ky. Qëfar janë 2-3 shtigjet vogla? Janë të rrisim rogat, se më rogat rritën kontributet, një, e para punës, e dyta të rrisim eficientën e grumbullimit parave të pension, të fiskut në përgjithësi, sa atje e kemi fiksu, sot pensionet parat i mbledhin tatimet. Ka dhe një skem tjetër teorike, për s'po i hymë saj punën që është kolona e dytë. A jep garanci sistemi jonë financiar që kolona e dytë ku fusin durët privatet e garanton këtë punë? Edhe këtu mund të diskutojmë për pensionet. Pra da e unë pëthem, ideja, shpresa që një reformë e re do të reguloj punë e pensionet, për mund nuk mjep shumë entuziasëm. Ku e shofun një mundësi, që është relativisht të thjesht, po edhe e thjesht shumë në është se rëndon bugjet në shtetit prapë. Ne kemi pas një borç të mbrëmshëm 80%.
për efekt të rënjës së erës, dhe disa përmisime makro vite, 2 vjetë e fundit, ka arë më rritë 60%. Sheje mirë për tregusit makro. Unë do të thoje që të marim kurajën, nuk është ne i të marim madhë që të rrisim prapë edhe borgjin, të kryojmë një fond për pensionet, që disa fitime ekstra që vinë nga fisku shqiptar dhe një rritje të borgjit të paktën për një 5 vjeqar, t'i kalojmë ke nivellit e ullëtët pensioneve. Një fond për 200-300 milionës vit për vit. Kjo është skema, nuk ka tjera, nuk dalim paratë nga dheu, nga do vinë këto mbregullira, ja pamë qa ditë ëndra me nafta me këto gjërat, u mbaronë ato. Unë themë, më mirë këtu do të marim. Sot pensionet kanë 200 milion borç që i vjen nga skema e vetë. Kanë dhe i 200 që tjetër nga paret që rishë për ndanë që ja kanë ngarku në kurrisë pensioneve. Atje, nuk më duket shifrët mërshme. Pse? Nuk jemi më në vitet 90 që pensionet hashin gjysmën e deficitit bugjetit. Sot 200 milion me bugjetin që kemi aprovu këtë vit nuk është, është një shifër relativisht e vogël. Prandaj ky është i vetmi mënyrë të bëjmë një fond, të rrisim edhe borgjin, të vëjmë një afat 5 vjeçar, edhe në një farë mënyrë do duket si cinike kjo punë, por që këto kategoritë e moshës vjetër e pensionet më të ulta se këto janë më tepër, avash avash do largohen atje. Këto të jashtë skemës së i merë përëndia kur i thonë, se në fund fundit edhe skemat e pensionëve këtë presim. Pa ne, po që do i lemë? Do presim që të vdesin këto që të shpëtojnë. Më mirë të varfërojmë një pjesë të bugjetit të arëndojmë me duket si nga ana makroekonomike jo si së shumë eficiente, po nuk ka rrugë tjetër. Ku shef ëndra që me ri logaritje, ri përshtatje, futje skemash, do të projnë 300 milion, vit për vit, 300-400 milion, për të përmisu pension dhe fugareve, që shikon një ndër bosh, ose u shqem poblë me propagandë. Unë themë, bëjmë një fond, që ti marim parat nga 2-3 burime, për 5 vjetë me rralë të investojmë për pensionet e ullëta, pas taj të shikojmë se do ndryshoj edhe për efekt demografia, s'po i themë ato fjalë të rënda se i pjesë i bitë largohen, jo nga skema, po nga jetën. Atje, edhe skema dal nga dal mund të rifilloj të marri frymë. Kjo është mendimi im. Edhe ne duhet merremi seriozisht me këtë punë, sepse nuk është vetëm çështje sociale, është edhe ekonomike, është morali i ka të gjitha mbrënda, se janë familje tona, të thësh, është, jemi bërë 2 milion e gjysë banorë, 700.000 jemi pensionistë, është një treta popullsisë. Edhe të majmë fjalë tu për ëndrat mëdhaja, kur një e treta shoqërisë vjen e varfërohet për ditë më tepërën, duket e tepërt. Ju falenderit. Fjala për zonjën Pampuri, përgatitet zotit Damian Gjiknuri dhe më pas zotit. Vjojnë në diskutimet në seancë mes majorancës dhe opozitës për ratifikimin e marrëveshjes me Italinë për pensionet. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak. Shqiponjat kuqezi, gati për fluturimin historik mbi tokën gjermane. Djemtë Silvinjos në testet e fundit përballë super sfidave të qershorit në Euro 2024. Të gjitha sfidat, 5 ditë një ndeshje, falas dhe ekskluzivisht në TV Klan. Shqipëri Liechtenstein, të hënën 3 qershor, ora 20 dhe Shqipëri Azerbajxhan, të premten 7 qershor, ora 19, live në ekranin Kampion nga stadiumi Halada Sport Kompleksum në Hungari. Një kombëtare, një ëndër, një ekran. Në kurtin e Peter Pan. Kurti Peter Panit. Programi ku ëndrat nuk kanë limit. Të kam zemër, të kam shpirt, të kam jetë, të kam dritë. Po ambri, qa të thot? Me thot, o dashuri, o zemër, o shpirt. Apo, vaj, fulloj ti ka sekretet.
personazhet VIP përballë pyetjeve pikante të gazetarëve të vegjël. A po ka thënë mami ndonjëherë të martosh se ti gelëgji ti të mbrap? Nuk janë aq të shpejt sa unë dhe nuk më kapin dot. Batuta. Shikoj Tom i Jerrin. Unë Xhaxhi Ramushi jemi fiks Tom i Jerrin. Të qeshura dhe video humoristike. Një pesagjishe tes del sheshe pes nuk shet. Programi hit që argëton gjithë familjen. Po ku dita ka? A ke ku dita? Gabera Grabocka dhe Alketa Vejsiu. Po, u që e? Qa po këtë të dvejnë të dënë Napolonin? Unë duha mafijes! Të premten, ora 21.00. 8 vjetë pas kualifikimit ton të parë në një Europian. Përballë ekipeve më të mëdha të Europës. Euro 2024, të gjitha sfidat, 51 ndeshje, falas dhe ekskluzivisht në TV Klan, nga 14 qershori. Një ëndër, një kombëtare, një ekran. Jemi kthyer sërish drejt për drejt. Kryeministri Edi Rama po merr pjesë në samitin e liderëve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor që mbahet në Kotor të Malit të Zi. Në këtë samit që mbahet në Moton, një rajon, një vizion i përbashkët, ndodhet kryeministri i Kosovës Albin Kurti si dhe kryeministri në detyrim i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi. Është i pranishëm edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, por edhe zyrtari i lartë i Dash James O'Brien dhe komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Evropian Oliver Barelli. Rama ka parashtruar planin për agendën reformave si prioritetet e qeverisë shqiptare që bazohet në 5 shtylla kryesore: shteti i së drejtës, klima e biznesit, kapitali njerëzor, aftësi digjitale dhe energjia e tranzicionit. Ndjekim një pjesë të fjalës së kryeministrit Rama. Besoj se jemi mbledhur këtu së bashku për të hartuar një platformë dialogu për të bërë pjesë e tregut të përbashkët të Bashkimit Evropian. Rajoni ynë, si pjesë e Evropës së Bashkuar, duhet që brenda vitit 2027 të jetë pjesë e sistemit të përbashkët digjital, pjesë e rrjeteve shëndetësore, të modernizojmë rrjetin e transportit dhe tregtisë me rrugë të gjelbërta. Duhet të përgatitemi gradualisht, po ashtu edhe për hyrjen në sistemin doganor evropian. Nuk mund të presim që të realizojnë reformat e brendshme të Bashkimit Evropian, por duhet të përgatisim reformat tona në disa fusha, duke i dhënë hapësirë edhe krijimit të një akademie rajonale, e cila unë propozoj të jetë pranë Kolegjit të Evropës në Tiranë. Duhet të thellojmë bashkëpunimin rajonal duke parë nga ardhmja dhe duke lënë më një anë problemet tona dypalshe, që nga muaj e dhjetori viti 2021 janë bllokuar proceset e nismës rajonale CEFTA, por ne nuk duhet ta pengojmë më njëri tjetrin. Komisioni Evropian duhet të përcaktojë një kalendar të qartë veprimesh deri në vitin 2027 për përfshirjen e shteteve tona gradualisht në familjen evropiane. Unë propozoj që ministrat e 6 shteteve të mblidhen në mënyrë periodike për të hartuar një draft të përbashkët. Ne duhet i propozojmë Bashkimit Evropian një dialog politik për të na përfshirë si vëzhgues në të gjitha strukturat ekonomike dhe politike të tij. Po ashtu propozoj që Banka Evropiane e Investimeve të paraqesë një instrument të ri financiar për të na ofruar kredi me garancinë e Bashkimit Evropian. Ju mund të largoheni nga kjo organizatë, por unë parashikoj se Ballkanasi do të jenë qendra e gjeneratës së re të Bashkimit Evropian. Sa ka që kryeministri Edi Rama do të takohet me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Itali, në qytetin e Milanos, më 26 maj, ka qenë kreu qeverisë që ka publikuar datën dhe vendin e takimit. Aktiviteti do të zhvillohet në orën 11 në A-Work Arena të Milanos. Takimi është në kuadrin e turit me diasporën që Rama e ka iniciuar në vijim të nismës së rienergjizimit të Partisë Socialiste. Ky tur nisi më 12 maj në Athinë, ku krye socialisti u prit kamera qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi.
Ministri i për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani ka mbërritur në Strasburg, ku do të marrë pjesë në sesionin e 133 të Komitetit të Ministrave të Këshillit e Evropës. Krahas takimeve me homolog të vendeve pjesëmarrëse, ministri Asani do të presë në takim shtetasit shqiptar që punojnë në strukturat e Këshillit e Evropës. Takimi ministrave të jashtëm të Këshillit e Evropës është i pari pas samitit të 4 të Këshillit e Evropës në Reykjavik në 16 dhe 17 maj 2023. Si tillë ai do të trajtoj çfarë punë është bërë gjatë një viti në përmbushje të detyrave të lëna nga ky samit dhe do të përcaktoj hapat, objektivat dhe sfidat për në vijim. Referohemi ngjarjeve të Kronikës. Azgan Mërnica, autori i vrasjes së policit në fshatin Baltës të Fierit, ka dhënë dëshminë e tij në polici pas dorëzimit. 23 vjeçari ka deklaruar se ka qelluar në Vrus Senalin pas konfliktit të çastit që patën në rrugë. Azgan Mërnica pranon para polici se është autori i vrasjes së policit në Vrus Senalia. Nga dhumat e ndalimit në komisariatin e Fierit, 23 vjeçari ka treguar se është konfliktuar me efektivin e shqiponjave për kalimin në rrugën e ngushtë të fshatit Baltës dhe në debate sipër e ka qelluar me armë zjarri. Iri u ka thënë para grupit e timur se me 28 vjeçarin ka patur edhe më parë debate. Azgan Mërnica u vendorzua në polici pasi qëndroi 2 ditë në arrati. Pas negociatave me familjarët, kanë qenë këta të fundit që nga fshati Dermenas, ku 23 vjeçari qëndronte, e kanë transportuar me makinë drejt komisariatit të Fierit. Mësohet se Mërnica gjatë ditëve që ishte në arrati, është strehuar nga të afërmt të tij. Ai u bind që të vetë dorëzohej pa kohë pasi u përcoll për në banesën e fundit efektivi i shqiponjave Cenalia. Krimi rënë ndodhi mes ditën e së hënës në fshatin Baltës. Polici mori një plumb në kokë, çka i shkaktoi edhe vdekjen, ndërsa e gjithë ngjarja ndodhi në sytë e nënës së autorit. 23 vjeçari nuk rezultonte me precedent penal, por megjithatë njihej si person problematik në zonë. Për kapjen e tij në aksion u përfshin forca të shumta policore dhe pjesë operacionit u bën edhe forca të Renea. Kontrollet u shtrin në disa fshatra të Fierit, ndërsa vazhdimisht pjesë e kërkimeve ishte dhe i ati i të riut. Efektivi shqiponjave në Vrus Cenalia ishte me origjinë nga Hasi, ndërsa prej 4 vitesh ishte pjesë e strukturave të policisë. Një grua shqiptare është gjetur e vrarë me thikë në Athinë, 40 vjeçaria Ankeleda Adanaj është gjetur në rrugë me plagë në barkë në zonën e Mënidhit. Pransaj është gjetur edhe thika me të cilën është qelluar. Mediat greke shkruan se dyshohet autori vrasjes mund të jetë bashkëshorti i saj, Eduard Denaj, 40 vjeçaria kishte denoncuar më parë në polici dhunën nga bashkëshorti dhe ishte në proces divorci. Ata janë prindër të dy fëmijëve 15 dhe 17 vjeç, që dhuna nisi që në 2013-ën kur ajo e denoncoi herë të parë, por duke e dashur e ka falur shumë herë dhe e ka pranuar sërish në shtëpi. Nga kjo periudhë ajo e ka denoncuar edhe 3 herë të tjera dhe ajo është arrestuar dhe liruar po kaq herë. Sa ka që shkreu i bashkisë Kavajës Elvis Roshi u paraqit në prokurorinë e posaçme këtë të njëjtë, ai u thirr për një kallëzim të Këshillit të Lartë të Shtetit gjatë auditit të vitit 2013-2014 në kohën kur kreu i bashkisë Kavajës ishte Roshi. Në këtë auditim u gjetën parregullsi në fushën e urbanistikës dhe prokurimeve të fondeve publike me dëm ekonomik në vlerën e rreth 40 milion lekëve. Shkojmë në kuvend, po flet deputeti Damian Gjiknuri, diskutohet ratifikimi i marrëveshjes me Italinë për pensionet. Që që më e vështira, më e rëndësishmja, me më shumë impakt, u realizua pas ka shumë vitesh. Dhe dimensioni diplomatik dhe interesi mes dy vendeve ne s'duhet ta shmangim. Shqipëria dhe Italia kanë qenë miqtë përhershëm. Ne kemi një histori të përbashkët, ka një marrëdhënie të fortë mes vendeve, por mos harrojmë që vetëm gjatë qeverisjes së Edi Ramës, duam apo s'duam ne, dikush thot e iniciuam ne, njeriu në jetë ka shumë dëshira, probleme që ti realizosh, për shkak të misisë veçantë dhe marrëdhënieve të veçanta të qeverisë Ramës me Melonin, kjo u realizua. Dikush thua e quajti blasfemie përpara sa kohësh kur kishim një marrëveshje të ngjashme për sa i përket strehimit të qytetarëve të vendeve treta
që kërkojnë azil në Itali duke ardhur në Shqipëri. Po dikush madje syresh këtu në sa dhe jashtë sallës e quajtën tradhti kombëtare. Po mos harroni dimensionin diplomatik të marrëdhënieve komplekse. Me marrëdhëniet e mira me shteteve, si dhe në shoqëri njerëzore, duhet japësh dhe duhet marrësh. Dhe fal këtyre marrëdhënieve, intensifikimit diplomatik, shkëmbimit reciprok, bërjes për njëri tjetrin, si thot populli, edhe kjo marrëveshje u realizua. Këtë mos harrojmë, se aty ka qenë, e drejta aty ka qenë, qeveritë italiane aty kanë qenë, qeveritë shqiptare aty kanë qenë. Pse u realizua tani? Sepse ishte pikrisht ky intensifikim marrëdhënies dhe kjo është një arritje edhe e politikës së jashtme të Shqipërisë. Pasi këto lloj marrëveshjesh kanë kosto për pjesën e vendeve të cilën e marrin përsipër këtë detyrim. Kështu që marrëdhënia mes tyre shteteve, një falënderim të veçantë e meriton qeveria italiane, parlamenti italian dhe intensifikimi, siç thash, i marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Natyrshëm, sfidë mbetet marrëveshja me Greqinë. Marrëveshja me Greqinë është po aq e rëndësishme, jo më kohë të përmend, edhe gjatë tubimit me shqiptarët në Athinë, është një marrëveshje e rëndësishme, por mbetet prap pjesë peng e disa ngërçeve politike që besoj diplomacia të dy vendeve duhet i zgjidhë. Është e rëndësishme sepse prek dhe kjo shumë shqiptar. Për mua këto janë dy më të rëndësishmet. Pjesa parë u bë kur të përfundoi dhe me Greqinë, pjesa më e madhe qytetarëve shqiptar do ta ndjejnë vërtet përfitimin. Prandaj, nga kjo pikpamje, marrëdhëniet diplomatike dhe në këtë drejtim përkthehen direkt në interes ekonomik të qytetarëve shqiptar. Jo ma termin klasik siç e mendojmë ne investimi, zhvillimi, por pikrisht direkt e ardhur për pensionistët shqiptar. Janë shumë qytetarë shqiptar që jetojnë dhe në Itali që do përfitojnë nga kjo, po do të kthehen në një Shqipëri më të mirë. Një pjesë e tyre do të kalojnë pensionin këtu. Një Shqipëri që zhvillohet dhe bëhet dhe më turistike, duke ndikuar edhe në mënyrë direkte në ekonominë e këtij vendi. Besoj këtë trajt dhe këtë vlerësim qeveria shqiptare po e ndjek edhe me shtetet tjera ku ka më pak shqiptar, por në fund fundit edhe ata janë qytetar që meritojnë një trajtim të barabartë. Nga ana tjetër, një gjë është për të vlerësuar dhe dua një vlerësim dhe falënderim për institucionet shqiptare, si institucioni sigurimeve shoqërore, që përballon një situatë vështirë, sepse skema e pensioneve që u pret këtu dhe unë duhet bashkohem me disa parafolës, është një sfidë e madhe që ka Shqipëria. Është sfidë demografike dhe financiare, për shkak të demografisë. Ne dimë shumë mirë që popullsia ka një shtrëmbrim demografik, gjë që do të rris akoma më shumë presionin për skemën e pensioneve dhe pikrisht këto lloj skemash që flasim tu lehtësojnë në një farë mënyre edhe këtë proces, por mos harrojmë një gjë. Hapa po bëhen edhe në këtë drejtim. Ju e keni parë që vitet e fundit qeveria shqiptare ka ndërmarrë një politikë të rritjes pagës, madje me synimin për ta çuar pagën mesatare në 900 euro. Kjo natyrshëm ka gjeneruar një presion pozitiv edhe në sektorin privat, duke i çuar pagat në një nivel të njëjtë. Të gjitha këto rritje, patjetër do të kontribuojnë në skemën e sigurimeve shoqërore, duke garantuar mbështetjen e vazhdimësisë të indeksimit pensioneve dhe mbajtjes së pensioneve në nivele të pranueshme. Pyetja shtrohet, a kemi mundësi të bëjmë më shumë? Këtu fakt mund të kemi filozofi të ndryshme, por unë jam i përkas asaj kategorie njerëzve që mendojnë ne duhet të bëjmë më shumë. Pensionistët shqiptarë janë pjesa më goditur ndër vitja e shoqërisë, sepse një pjesë e tyre që luan punojnë në regjimin e kaluar, i preku inflacioni galopant, i prekën të gjitha ndo ndryshime shoqërore ekonomike të shkaktuar nga tranzicioni i çuditshëm dhe i çmendur shqiptar, dhe janë ata që vuajnë më shumë se tjerët. A ka mundësi qeveria të shtojë mbështetjen buxhetare? Mendoj që edhe kjo duhet parë. Diçka po e bën, njëherë duke indeksuar pensionet si pas kurseve të inflacionit apo rejtit të inflacionit, por nga ana tjetër dhe shpërblimet që ka dhënë qeveria her pas here, në një farë mënyre janë përfitim neto tek pensionistët shqiptar. Ka një kategori që meritojnë më shumë. Unë i përkas asaj kategorie dhe mendoj dhe shpresoj dhe jam i bindur që qeveria në mandatin tjetër, e sigurt qeveria socialiste në këtë rast, për fatin e mirë të këtij vendi, do të mendoj të bëj diçka më shumë, qoftë edhe duke hequr nga disa programe financimesh të një zhvillimi të caktuar që mund mos jetë prioritar për Shqipërinë,
por për t'i dhënë mbështetje më shumë një kategorie të madhe të pensionistëve shqiptar. Ju kemi detyrim, është e vërtetë ajo që tha zoti Shehi. Janë ata që kanë kontribuar shumë për familjet tona. Në kohë të tjera, po kontribuojnë edhe sot në një mënyrë ose një tjetër. Shqipëria vërtet ka një shoqëri mund të quhet kuazi konservatore, po është vlera më e mirë që ne i mbajmë të moshuarit pranë familjeve tona. Dhe nuk ka gjë më të mirë dhe nuk është gjë më e madhërisme për një vend dhe e drejtë për një shtet dhe forca vërtet e një shteti madhështia tregohet se si trajton më të dobtin. Ky është një nga hapat që po bëjmë sot. Jam i bindur që qeveria shqiptare do të vazhdojë në këtë drejtim për të trajtuar më të dobtin edhe më mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Fjala për zotin Qani Xhafa, përgatitet Ilir Pendavinje, më pas zoti Xhelal Mziu. Shkëputemi nga seansa plenare, vjojmë me të tjera zhvillime të këtij edicioni informativ. Ekspertët e huaj të turizmit janë optimistë për turizmin në Shqipëri. Shumë pronar kompanish që operojnë në këtë fush, po shohin mundësi të mëdha investimi në vendin tonë. Shqipëria është destinacioni i ri i pushimeve për shumë udhëtar europian. Këtë e konfirmojnë jo vetëm mediat e huaja, por edhe ekspertët në fushën e turizmit. Media britanike The Independent citon Sebastian Ebeli, cili është shefi ekzekutiv i kompanisë TUI, që është kompania më e madhe e pushimeve në Europë. Ai thotë se 10 vite më parë, kur ju bashkua bordit ekzekutiv, e kishte propozuar mundësinë për të investuar në Shqipëri, por e kishte të pamundur për t'i bindur drejtuesit e kompanisë. Ai thotë se tashmë gjërat kanë ndryshuar dhe se aktualisht Shqipëria ofron mundësi të mëdha. Unë jam një adhurues i Shqipërisë dhe mendoj se duhet dhe mund të bëjmë më shumë. Është në agjendën tonë. Mendoj se perspektiva është e madhe dhe nuk do të habitesha nëse fillojmë një program të rëndësishëm atje, thotë ai për median britanike. Aktualisht i vetmi aktiviteti i kësaj kompanie në Shqipëri është fluturimi dy herë në javë nga dega belge e kompanisë nga Brukseli në kryeqytet. Në artikullin e The Independent theksohet se nga të gjitha vendet e Europës lindore, Shqipëria duroi periudhën më të gjatë të regjimit komunist dhe në atë kohë nuk u lejua asnjë vizitor. Tashmë pas dekadave të gjata të tranzicionit politik, duket se ardhmja e turizmit është në rrugën e duhur, ndërsa vetë qeveria shqiptare synon turizmin elitar. Revista amerikane Skift ka shkruar për Shqipërinë ku në fokus ka pasur rritjen e fluturimeve ajrore drejt vendit tonë, thekson se vendi ynë është një destinacion miqësor dhe ka vende magnitëse me çmime të arsyeshme. Revista amerikane Skift ka shkruar sërish për Shqipërinë ku në qendër ka qenë rritja e fluksit të turistëve. Në shkrimin me titull Pse Shqipëria po bëhet kaq popullore, analizohet rritja e fluksit të turistëve drejt vendit tonë. Kjo revistë cilëson Shqipërinë si një destinacion miqësor me buxhetin. Tekson se ky vend ka patur një rritje prej 141% të trafikut ditor të fluturimeve që nga viti 2019. Veçon si më të vizituarat kryeqytetin Tiranën dhe zonat bregdetare. Në lidhje me popularitetin e Shqipërisë nga turistët, thuhet se ka patur më shumë fokus në drejtim të rritjes së numrit të fluturimeve, përpjekje kjo për të mbështetur një rritje më të madhe ekonomike. Në raportin mbi fluturimet ku bazon shkrimin e saj revista amerikane Skift, thuhet se udhëtarët po qëndrojnë gjithnjë më shumë ditë dhe ky trend është më spikatur në destinacione që nuk kanë përjetuar një rritje të madhe të çmimeve të hoteleve. Shqipëria u rendit sërish e para mes 47 vendeve në Europë për fluksin e pasagjerëve përmes linjave ajrore. Këshilli ndërkombëtar i aeroporteve raportoi se gjatë muajit mars numri i shtetasve që udhëtuan me avion u rrit me mbi 233%. Sa kaq nga janari deri në mars në vendin ton hyn mbi 1.5 milion të huaj, 43% më shumë se e njëjta periudhë e vitit të shkuar. Një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur në një ndërtesë apartamentesh në qytetin gjerman perëndimor të Düsseldorfit. Sipas tre persona kanë humbur jetën dhe 16 të tjerë janë plagosur, ku dy prej të cilëve janë në gjendje kritike për jetë. Nuk dihet ende shkaku i shpërthimit brenda një kioske përdhese të një ndërtese 6-katëshe dhe zjarri që më pas pasoi. Disa makina të parkuara me ta rrugës nga ndërtesa pjesërisht e shkatëruar morën flak. Më shumë se 100 zjarfikës ndërhyjnë për të shuar zjarrin, ndërsa policia ka ngritur një hetim. Robert Fico tani më ndodhet jashtë rrezikut për jetën pasi u qëllua në qytetin Handlova në verilindje të kryeqytetit Slovak. I dyshuari 71 vjeçar dyshohet se kreu sulmin për shkak se nuk pajtohej me politikën e tij qeverisëse.
Kryeministri Slovak Robert Fico ka dalë jashtë rrezikut për jetën pasi u qëllua në qytetin Handlova, gati 200 km në verilindje të kryeqytetit Slovak, teksa po dilte nga mbledhja e qeverisë mbas ditën e së mërkurës. Autori armatos u qëlloi Ficon 5 herë. Kryeministri Slovak u nushtrua një operacioni në spitalin Banska Bistrica, pasi më herët gjendja e tij shëndetësore ishte tepër e rëndë. Isha shumë i tronditur. Për fat të mirë operacioni shkoi mirë dhe mendoj se në fund ai do të mbijetoj. Nuk është më në një situatë kërcënuese për jetën në këtë moment, u shpreh zëvendës kryeministri Slovak. Ministri i Brendshëm Matus Sutaj Estoka e përshkroi atë si një atentat të motivuar politikisht. Kryeministri u qëllua nga shumë afër me 4 pluma që i prekën atij disa pjesë të trupit. Autori i sulmit u kap në vendngjarje. Ai ishte 71 vjeçari, Juraj Cintula, nga qytetësa jugore slovake Levice, një shkrimtar i njohur me bindje të majta. Mediat shkruan se 71 vjeçari nga dëshmitë para autoriteteve pretendon se nuk pajtohej me politikën e qeverisë dhe qëndrimin e saj ndaj medias shtetërore. Të shtëna të ndodhen në ditën kur parlamenti filloi të diskutonte propozimin e qeverisë për të shfuqizuar transmetuesin publik të Slovakisë. Mira Slovak gjatë ditëve të fundit kanë protestuar kundër reformës së propozuar të transmetuesit publik. Fico u kthye në pushtet në Slovaki vitin e kaluar pasi kishte shërbyer 2 herë si kryeministër për gjatë viteve 2006 deri në 2010 dhe përsëri në 2012 dhe 2018. Mandati i tij i tretë e bëri atë kreun e qeverisë më e gjatë në historinë e Slovakisë. Pas fitores së tij në zgjedhje, qeveria e re ndaloi më njëherë dërgesat të armëve në Ukrainë. Mijëra njerëz dolën në rrugë duke protestuar kundër politikave pro-ruse të Ficos, duke përfshirë planet për të ndryshuar kodin penal si dhe për të marrë kontrollin e medias publike. Rikthimi i Ficos në pushtet shkaktoi shqetësim në mesin e kritikëve, se ai dhe partia e tij, e cila është përfshirë prej kohësh nga skandalet, do ta largonin Slovakinë nga kursi i saj pro-perëndimor. Ai uzatua të ndiqte gjithashtu një politikë të jashtme sovrane, premtoi një qendrim të ashpër kundër emigracionit dhe organizatave jo qeveritare, si dhe bëri fushat kundër të drejtave të komunitetit të LGBTQ. Pothuajse të gjithë liderët evropian kanë dënuar sulmin ndaj kryeministrit të Slovakisë, kanë cilësuar një lajm të tmerrshëm që cunon demokracinë. Liderët evropian kanë dënuar atentatin ndaj kryeministrit slovak Robert Fico. Kryeministri Edi Rama në një reagim në rrjetin social X shkruan se është i tronditur nga ngjarja e rëndë. Jam thellësisht i tronditur dhe i pikëlluar nga lajmi i madhshëm i sulmit ndaj kryeministrit të zgjedhur në mënyrë demokratike të Slovakisë. Roberti është një mbijetuar i fortë dhe një mik i dashur, dhe unë shpreh urimet e mia të përzemërta për një shërim të shpejtë dhe një rikthim të jashtëzakonshëm. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen theksoi se akte të tilla dhune nuk kanë vënë në shoqërinë tonë dhe minojnë demokracinë, të mirën tonë më të çmuar të Përbashkët. Mendimet e mia janë me kryeministrin Fico, familjen e tij u shpreh ajo. Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidentja e Parlamentit Evropian Roberta Metsola dhe kryeministri holandez Mark Rutte u shprehen se ishin të tronditur nga lajmi. Asgjë nuk mund të justifikojë dhunën apo sulmet të tilla, shkroi Michel. I tronditur për sulmin u shpreh edhe kryeministri i Britanisë së Madhe Rishi Sunak. Të tronditur kur dëgjova këtë lajm të tmerrshëm, të gjitha mendimet tona janë me kryeministrin Fico dhe familjen e tij, shkroi ai. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky e quajti sulmin ndaj Ficos si të tmerrshëm. Duhet të bëhet çdo përpjekje për të siguruar që dhuna të mos bëhet model në asnjë vend, asnjë formë e asnjë sferë, shkroi Zelensky në rrjetin social X. Edhe shefi i NATO-s Jens Stoltenberg ju bashkua liderëve botërorë të cilët dënuan sulmin e rënd, i tronditur dhe i tmerruar nga të shtënat ndaj kryeministit Robert Fico. I uroj forcë për një shërim të shpejtë. Mendimet e mia janë për të dashurit e tij dhe popullin e Slovakisë, shkruan Stoltenberg. Sulmi ndaj kryeministrit Fico është dënuar pothuajse nga të gjitha vendet e Evropës. Kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative. Faleminderit për vëmendjen tuaj.